rreziku më i lartë në Kosovë është në komunat që te kalojnë 150 të infektuar brenda jave për 100 mijë banorë. Do siç mund ta shihni këtu, janë 7 komuna, duke përfshirë edhe Prishtinën, Podujevën, Gjakovën, Pejën, Gjilanin, Ferizajnë dhe disa komunat të tjera, dhe duke pas parasysh madhësinë e këtyre komunave, është mbi gjysma e aktivitetit ekonomik në nivel vendi dhe qytetarëve në nivel vendi që janë të koncentruar në këto komuna. Qëfar kemë bërë në këto komuna? I kemë marrë dy veprime. Kemë bërë e lejojmë aktivitetin ekonomik të zhvillohet deri në orën 19. Me specifikat si pas manualit për mbrojtje nga COVID. Nga ora 19, mbyllet çdo aktivitet ekonomik dhe vendoset kufizim i plot i levizjes së qytetarëve në këto komuna. Praktikisht orë policore nga ora 19 e tutje në këto komuna. Edhe dyta, ndalohen hyrje daljet në këto komuna nga ora 19 deri në orën 5 në mëngjes. Kjo është zgjidhja më e mirë që ne kemi pas mundësi të bëjmë, duke e balancu, nështë nuk është fjale e duhur, po duke marë parasysh interesat që ka ekonomia, po gjithmon duke vendosur në rend të parë shëndetin publik.